Dëgjoj një sekond, Albina. Kur del pjesë me një gocë tjetër, sepse është hera e tretë dhe hera e tretë nuk mund të jetë më rastësi. Ti ke dalë me Vedatin, që ishte një çështje pezull me Albën. Pastaj dole me në fillim dole me Sergjon, që kishte gjën pezull me Saiden. Tani zgjodhe Aurelin, që kishte këtë gjën me Gabrielën. Dhe jam shumë e bindur që ti jam në tjetër do dalësh me Harrisonin. Pra, po, mos qeshni. Ti ke këtu, si i numërova që parë, kërë bëja këtë logikën, ke mbi 6 djemë që i ke të disponueshëm, se s'dalin mas njërën, ti i zjedhë qunat që janë të zënë. Dhe pra ndaj... Prit, një sekund. Dhe që bënë? Ti bënë antagonizmin e këtyre gocave. Vedati dhe Alba kanë problemin e mentalitetit traditës, ti shkonë edhe prezëtojnë. Aureli me Gabrielë kanë problemin ishte i dagosur nga... Po të shpa i atë dojë emocione Vedati për me prethojnë. Po të katër, të treta kanë dhënë të emocione po jo, të dalës. Po jo, asnjë nuk kanë bërë ndonjë. Domethënë, ti ke çuna pa fund që janë të lirë dhe jo, ti ke dalë me çuna që janë të këtyre gocave. Edhe është Albina në fazë eksperimente anë të tjera. Gjikonte atë bëja të ndërhyrën sepse unë mendoj që Albina është vajzë shumë inteligjente, po nuk e di pse zgjedhjet që ajo bën nuk janë inteligjente dhe nuk po e kuptoj akoma se çfarë do të tregoj. Janë zgjedhjet që mua moj. Zgjedhin ty ata? Po përderisa ai më ka lënë shenjën backstage dhe unë do ta shikoj me një. Po dhe realiteti është kështu. Do të bëj një shenjë backstage. Minimumi që mund të bëj është të paktën një javë kokë ti djalit të jepje se me këdo që të dilte ai këtu edhe ku diun ta ipi ai Naomi Campbell dhe Bella Hadid vinin këtu ai për Gabrielën do fliste nuk mund të të jepte dot ty vëmendje jam dakord sepse ishte i tronditur kështu që në momentin që unë të thash ti je vajzë inteligjente dhe kur ke pak inteligjencë ti e kupton këtë gjë dhe thua pritse një javë sa të përpunoj ky vetë se emocionet edhe çfarë i ka ndodhur un po e lë pak në stol dhe pastaj të shoh nëse këto shenja që më jap që më jep backstage janë shenja inati apo janë shenja që vërtet nuk dëshiron ta bëj pra nuk dëshiron ti mbasë shfrytëzonte momentin që ti je qendra e vëmendjes jo drejt për drejtë në histori që do të krijosh me këta djemë që ti i zgjedh në takim dhe që janë deri diku më të zënët në këtë emision, por e bën që pastaj të kryej. Jo, pse nuk e shikon në këtë këndvështrim si. Tjetër që unë e bëra zgjedhjen dhe ai thjesht mund të refuzonte ndërkohë që të qartësonte veten e tij. Por nuk po flasim për atë. Ti pse e bëre zgjedhjen kur e di shumë mirë po që ai mendjen e kishte person aty. Person tjetër edhe kam bërë reagime të tjera ku kam dalë me Vedatin. Aulona, ka qenë nga një ndarje. Dhe në jetën reale, ka çuna si pick me girl, i ke dhënë çdo gjë që ata kanë dashur. Prandaj unë kam po këtë gjë nuk e bëri. Atëherë, por diçka ka diçka ndryshe ka ndodhur tek takimi me Aurelin. Albina vërtet e tha unë do jem për ty deri në fund, por ndërkohë në fund të ndërhyrjes që ka zgjatur disa orë e Aurelit për mbjelljen e flokëve, Albina nuk është shfaqur më. Ku ikë ti? Ku shkove? Po tani prit e prit, ndërkohë që u bë gjithë ajo gjë edhe gjatë gjithë kohës është përmend Gabriela, më duket si e tepër vetja më mirë të largohesh, edhe të vinte Gabriela sesa. Se nga jo largo veti. A i flet me kjo u largo veti. Po tani jo Aureli edhe unë dua përmendjen time, nuk jam unë për dytësore, femër që vjetë në ramë dytë, se edhe e ke përmendur të kohës, në base ke ti nevojt më shumë për kohës, sa unë. Të ka ndodhë unë njerë në gjënjë sërë. Se unë jam fazë eksperimentimi, unë të shikoj vetën se me kërjam në karakterë të ndryshme nga ju. Ta japu përgjigje në Albino. Të ka ndodhë unë njerë ty në jetën tënde, se unë t'ja me jetën e reale, jo me prala me mbretër, si që në gjënë t'i rëndomët. Që del një njeri, a ishi lënduar, sa shu ka qenë historie e ti, po kjo nuk do të thot që a i ka ngjet shara në gosht dhe aty. Unë e kam deklaruar, unë kam vetën time në radhë parë. Po unë zdo vi aty të bëj palaqë në dy fytyrë që ty të them unë Gabriela Bari Lesht, Gëri Vëri. Më kupton unë po të tregoja situatën ku isha, po të tregojësha i sinqerë. Ti këtë vlerëso. Por e ti adole me vajzën për ta njohur. Aty e marim une dhe ti bisedën si që morëm dhe arruam të mereshi me Gabrielën të pjesët 2 të pjesët 3. Po këto nuk i vinin peshore ju, apo e kap një këshu gomarin, una përse prapin nga veshë. Shiko, jo? Albina, se në këtë rast, nëse ty të ka shqetsuar fakti që Aureli ka përmendur Gabrielën, ti hakmarrjen e ja ke servir jo të nxehtë, po nga ato që të përvëlojnë gjuhën, se ishte shumë e shpejtë. Do me thënë, a i po bëdhe një operacion, këtu dalim edhe nga egoja femërore dhe nga konkurenca jote me Aurelën, me Gabrielën, nuk është pak, dikush që të zgjedhë ty të kaloj një eksperiencë që shkjoj një operacion. Po, dhe e respektoj të kjo fare. Dhe ti në fund fare, ti është
nuk shkon. Po se ndjeva të shkon. Dhe kjo është përdej sentimentit tuaj mbas një marrëdhënie. Kjo është vetëm Gabriela të përmenda. Të përmenda Gabriela Gangon. Vedati, për çfarë doli që Vedati në ndërkohë mbargje që mua më duket sikur Vedati më nxjerr një anë totalisht më të sinqertën time në këtë studio. Domethënë jam unë që i bëj veprimet për Vedatin, pa pas imponim. Gjë që mua po ti me Vedatin ishe ollim vetëm po të është Vedati ti për çdo gjë tani o ça mua bëti Aurel. Se nuk mund ma përshkruash ti mua ndjesinë që më ka dhënë Vedati përderisa i bëra ato veprime. Se e ke shumë gabime dhe përderisa e ke anashkaluar aty nuk i bie të intereson se si ndihem unë, nuk të intereson me mjo mua. Unë po të tregojsh ai sinqer se po vjen në një lloj situate që kish një javë. Po mire, dije që mund ta kishe prishur marrëdhënien me Albinën. E prisë të vinte apo jo në operacion? Po se prisë ana momenti që jam i sinqert total, çfarë do sinqeritet apo jo? Po normal e prisë ata çdo vit do të takoj me që doli mirë të thoj të shkuara, do të thash do të sjell ai kompost. Po mire, si do ndihesh ti që të të flisë ja unë tërkohës për emocionet e bukura që më ka dhënë Redi ose për emocionet e bukura që më ka dhënë Vedati? Ku të thash unë aty më me emocionet që më dha? Përmendja këto, e thë pito Aurel, ngjën çik mua njëherë se ja kanë kaluar gjithë javën ai bëri çantën, unë ndjeva si princesh aty. Ti të çdo bësh për mua përveç se këtë gjën e vogël. Ça të përmenda unë emocione për Gabrielën? Po ti po përmendje çështje besimi. Ku po ti ç'a? Tërkohë ishe duke përmendur unë te një mendon ti, a mendon se Gabriela më ka shef apo s'më ka shef? Ku i thash unë të më, e normale të më. A e pi aty ke video, më se dhe doli me video tani. Atëherë mirë, pyesim pak opinionistët, lutem. Nuk e di ç'a thua. Albina shkon e shoqëron fillimisht Aurelen për një ndërhyrje, ai e pas ka parë Aurelit nevojshme që këtë eksperiencë ta kaloj me njëri si Albina. Do të thotë që ai ka edhe një lloj besimi tek Albina, përderisa do të shoqërohet në këtë situatë. Po komunikojnë, Aureli futet në sallë, Albina nuk shfaqet më. Po shajo që thash pak më parë që Albina duhet ta kishte menduar përpara se ta bënte zgjedhjen. Mbase Aurora i bëi pak zgjedhjet e nxituara, po të paktën i marrte veprimet shumë të shpejta. Nuk është se reagoi në një moment që dole me mua, të duke nxituar. Më fal? Të duke nxituar. Je ti akoma jo në fazë. Ndjeve na një mungesë respekti nga ana ime aty. Shiko, nuk po ta hedh poshtë respektin, Aureli, do të marr gjërat si do ti. Si po i marr si do. Unë ti po të them që nuk e gati. Cili është? Për të më njohur mua si Albin. Kush tha ti që nuk jam gati? Po ashtu e ke shprehur edhe. Po ta thash atje po pjesën që të thash unë nuk kam frikë që u them që të gjitha, po këtë e ke marr parasysh. Ka dy lloje kur del me një njerëz që vjen në një lidhje, jo në një lidhje, në një dramë. Ai që zgjedh të qëndroj për veten e ti më të mirën dhe të vazhdoj një histori me atë vajzë që ka për balë, ose aji që vinë sangu shëllohet edhe i këm pasaj këthet prap të dashurie vjetër, ke dy loj faqesh. Asi që duke e sjaruar dashurin e vjetër, ta një para takimit. Po karakterim sa më ke parë ke dy muaj më shikon në televizor, nuk jam në një karakteri til të aull vetër ti më i shumë. Nuk ka parë televizor, që komenti kishtë Vedati me që se ka dalë me Albinën ka historik? E kisha një koment për zonjën Sheruse Albinën. Arsyeja pse e mora Aureli nëse në atë moment që Aureli nisi me fol për Gabrielen, pse edhe ti nuk fole për mua? Na takim, masi takim jona kanë perfekt. Fola Vedati, kush tha që s'kam folur? Fola unë për ty, unë. Fola unë për gjithë. Kush tha se s'kam mbrojtur? Pse nxitohesh me komentet? Unë nxiton në atë moment që ti për gjithë, çfarë? Pse nuk vazhdove me mua një takim tjetër po e mora Aurelin meqense? Po unë jam faza eksperimentime dhe e kam thënë, o Vedati, duhet edhe me emerin tu pak një takim tjetër, apo pse Aurelin? Pse? Po se ka dhënë shenja pëlqimi ndaj meje, pse jo ta shikoj dhe unë veten me Aurelin? Në fund fare do bëj zgjedhjet e sakta. Më mirë me gabu para apo me gabu ku në fund fare? Shpresoj për ti se i merr zgjedhjet e duara. Edhe të duk zgjedhje gabuar zgjedhja ime apo jo? Të duk zgjedhje gabuar. Jo, jam shumë shpejt për të dhënë një deklaratë Aurelin. Nuk mund të them është e gabuar apo po nuk është të më dha ndonjë rëndësi mua si femër. Kupton më shumë mi dha Gabrielës. Ishte një sprov që ose qarja halli, mos kemi dhe ndoshta më shumë atraksion shoqëror se sa. Unë nuk kam ardhur atje të qaj hallet për Gabrielën. Asu s'kam ardhur të qaj. Ti e ke marrë si për qarja hallesh se ju doni të ta kapni bishtin e lugës si të doni ju. Po se ka bishtin e lugës, ka pe bishtin si veten para. Dëgjoj një sekond, veten para vura po, dhe unë. Po pra, siç vjen ti veten para dhe unë veten po para. Via, po të tregohesha i sinqert që kjo ishte një paraprit që të bëj unë ndaj teje. Po mi më ta respektoj. Që dhe çfarë do lloj gjë të them unë dhe nëse përmendri kullën, nëse përmend atë se kjo është situata ime, gjendja ime. Hajde ti ndryshoje po ketin na një lloj gjë pëlqimi ndaj meje. Po mesa po kuptoj ti po më lë që
Ti dole aty, hajde të dal ta shikoj një herë të tipe vetën, nuk pe mua aty. Mu vetën do ta shoh me gjithë ju. E, po kur delta njohësh një herë do shkosh aty jo vetëm. Megjithatë Albina, Aureli nuk erdhi pa përgatitur në takim. Ai kishte një dhuratë të vogël, shumë minimaliste, po, respektoj Megi. Simbolike. Dhe ti e vlerësove, sigur, absolutisht, çdo lloj dhurate që të mbë do e vlerësoj. Po mu duk më shumë si ku e ka bë për Rinat Redi se sa do të me ma dhënë mua. Nëse do ta kisha bërë për kujnë për Redin, do kisha zgjedhur të bëja një dhurat të tipit të shtrenjt, jo, po unë të bëra një dhurat simbolike. Dhe dhurata simbolike nuk ka të bëj për Redin, ka të bëj për ty se ta dhash një dhurat me përshkrim dhe të thash se çfar simbolizon kjo dhurat, më kupton? Po e ke mendje vend, po se ke mendje vend, pastaj merru kapu sikur e kam në kuj për gangon. Nuk unë jam gangua, unë jam Aureli, më kupton? Nuk erda për të komentuar as të Redin, as dhuratat e Redit, as vedatin, as Gabrielën, doja me të njohë ty edhe më bë shumë shefi biletës që u bë takimi të klinika. Kjo ishte për të të treguar se unë bëj gjeste që dalin nga zëmra. Se të ikësh atje ku vajta e mora unë atë, po. Shumë të mamë është të bëjtë për Redin, se sa gjest nga zemra për të ma treguar mua. Po qatë është ashtu të përshkrimi dhuratës? A i të ironizon, thot gango, 1400 lekëshi, talet me gjestin tënë të dhuratës që bërë me Albinën. Po jo, nuk është me ndonë që ti do të blesh njerës me para. Unë s'mendoj që gjest gangosh, mendoj që gjest gentlemanësh, bësh një dhuratë një firme që nuk e njeh me tregu që ke pëlqim për të dhe për ta njohur atë. Ti tregjesh vëmendje. Kjo është ajo që mendoj unë. Po sa do ta mbash betin ti deri se i bie të dalësh si firma piramidale 96 dhe në fund. A mamo se bëhet mua vetë ankandi tash, sepse po kemi dalë ankandë dhe po na vini çmime mbab. Po ti pse fjaton rregull? Po ti çke? Po çke më se si e aty çketi, e kam me gangon unë çketi. Jo, jam edhe unë këtu prezente. Çketi se njeri s'ka tentuar të të blej ty, më kupton? O Gabriela, ti ishe ndërhyrën. Unë mendoj që ti je fut në një burg, një që t'ka fut në burg, po edhe t'ka vesh ka kokë kë këmbën mbulum totalisht. Ta ka kyç, ta ka hudh atë qesin det, andaj nga Vlora, edhe e hap kur të doj ky, shkon e merr e hap ashtu, edhe the dhe shpaj që nuk du me dal me asnjë tjetër takim, du vetëm Aurelin. Nuk dash ultimatum që nuk du me dal tash kët radh. Po i mbyll vetes tënde, po i mbyll vetes tënde shumë dyer. Por i di atë Chelsea na kam vetëm unë për dorën kur të dua, jo Aureli. Aureli thot që Redi është investitori dhe si till pas Albinës mund të investoj tek një tjetër vajzë e bukur. Pra ky është një fenomen që e dëgjojmë rëndom. Albina ti mendon që po ndodh diçka e tillë, pra Redi shikon ty si një vajzë të bukur dhe ai thot unë dua të investoj tek kjo vajzë. Jo. Dhe kjo gjë fillon me këtë çantë? Jo, Megi, mua më duket komplet si tërheqe vëmendjen ndaj meje ndaj ke Redit dhe më duken komplet sinqerta fjalët që ka shkruar ke letra e parë se asnjë nuk i ka vënë re fjalët e letrës së parë, hanë me atë byçën që ka shkruar ai për të bërë më komike e gjithë gjëja, që edhe unë mos ta marr me stres, edhe mos ta marr, mos të imponohem nga çanta, po të bëj zgjedhjen siç dua unë. Edhe kjo është e gjitha, pastaj Redi është djali i rritur, nëse do të jetë ose tendenca e tij është investimi. Unë nuk jam aty. Kjo është mendimi im. Albina, që ndaj ndaj. Albina. Albina. A të lutem, a mundem me të pyet diçka? Po. Në prapa skena ke thënë që i vetmi person që unë nuk do dal kurrë në takim është Redi. Po. Dhe? Tash ç'a ta ndryshoi menjes që ti zgjedh Redi për takim? Ku i ke provuar për këtë? Fjalët e bukura që Redi kishte shkruar për mua dhe gjitha gjëja që do të thonë me pak fjalë ti, vetëm me pak fjalë mundesh me të zgjedh takim, po? Po, sa do të njoh. Kishte ky mohabeti që ka thënë prapa skena që nuk prapa skena, Albina ka thënë që i vetmi mashkull që unë s'do zgjidhja kur për takim, është Redi. Po mirë, ti e di që e thëma me të bëme ka totalisht ndryshim, edhe gjithë çiftet që janë. Unë bazohem çfarë tha jo valla. Fal, fal. Mbrapa se si vepro ti, ti shëshur Zoti si ka dhënë Zoti lekët. Murat, nëse ka lidhje fare me lekët. Redi, Murati po të thotë që ti me këtë dhuratë ja ndryshove më gjendje. Tu s'ka ndonjë problem, sipas te. Jo, jo, ja ndryshoj me lekë, se jo të rëndës. Njerëz ndryshoj me ditë ditë, sot dëgjojmë me një tjetër. Po pa të nuk përposha, lekë lekë po përposha, ti do bësh ndonjë gjë?
Besoj se po të nxjerrim, po kina artu ju nuk jeni tabelë qitja dhe nuk jeni nën kant, e po ashtu po i kërkoj produksionit të tabelës, që unë dorej kaq lek për këtë e ky tjetër kaq. Nëse ju jeni kështu atëherë unë s'dal asnjëun më takim. Kush është duke i bler? Po mirë mbase hir. Po i përgjigjem Albinës vëlla jo ty. Se mbase lek s'ke po në veprim do na bësh? Po kur ta dish. Po dalim një asnjëra nga ne nën kant. Ne i gjithë do nga të regohë, shtë i përvesë të merësh me lektë e redit? Jo, së më smurëm me lektë e redit. Aha, së pas të njërë në të. Thjesht, atë si e the ti ta thashë në publika, din, kajsh, nuk u mora fare me lektë e redit. Edhe ne tu na hedhë fjalë që nuk janë përshtatshme për moshën që ke, edhe ti e tu e sërmua të kodë vetëm për lektë. Ta shi i lumë të ati se mund nga të rrugoja. I lumë të ka lek, do me të rëguaj që ka lek, që ka? Po, do të blej ty me lek. A te thash edhe unë, shushu si ka lek. Do me prish lek aje, do me të rëgu që ka lek të babi, a lek të veta. Albina, po me primi moj është e vetë i gjithë. Ok, atë e ti të po vetëm ti të shkati, atë për këture dhe pas taj Alona bëje komentin dhe do karëm për pjesat i të takimi, se nuk kemi ko. Vetëm ti të shka, do keni mundësin që të flisni, jo, nuk do pa bërë se në tjetër takimi do ta diskutojmë. Si jeni? Përshëndetje. Aureli, Albina. Super doktoresha. Po flisja aty jashtë. Ai sa më të bukur do mbaj doktoresha, po. Se vjen diskutim. Po. Nuk e vjen diskutim. Kështu që unë zgjodha super klinika, s'më pëlqen më këto flokët që më ranë nga era kaluar edhe. Erdha ti mbi Europë ndryshova. Asgjë s'është e pamundur. Atëherë në rastin tuaj kjo është linja juaj natyrale. Po. Përveç këtu ne do futemi e gjithë edhe shpeshtimi midis flokut. Po. Sepse problemi nuk është vetëm këtu, problemi fillon që të pjesa e sipër me kurorës kokës që kemi filluar një hollim, kështu që mbjellja të bëhet në gjithë zonën e kurorës së kokës. Zgjodha Albinën në takim këtu te klinika, që të tregoja që njeriu po të ndoj, ndryshon çdo gjë. Me hir apo me pa hir. Më ran flokët mua, duhet të ndryshoj, hop, bik te klinika, u ndryshoj, e kupton që ta di Albina që çdo gjë ndryshon. Jo Albina, po ta dinë shumë vetë atë tjerë, që po të duash ndryshon. Të ta mendoj me gjallë dhe të këtë edhe. Ha, të përqe modeli? Pa, më qenë. Ha? Mua më ke këto. Ku atë? Do të presa të dirë sa dalësh. Ha, se i shpejt është doktori, mos e vrimë në. Po i shpejt është dalë të të këtë shumë. Falem deri, Dino. Më prita aty. Okej, mos me ikë. Më zdoj gjë për ti. Jo, se s'ka. S'po ndi e azja, s'di mbi azja. Kush, kush? Si e ka e më kush është se njo? A, Ndrikova. A ty është të shkruar, apo, a i ku? A ty është të shkruar apo jo? Hm? Je ku? Po. Qa po thua ti? Po. Eksperienca këtu te klinika Laserway, te klinika mbjelljes së flokëve, ishte eksperienca më e bukur medikale që kam bërë. Kujtoja unë se kisht dhimbje i gjëra po fare 0000. E kishte doktoresha, e kishte dorën mjaltë. Edhe këtu te pjesa që më bëri këtë pjesë mbrapa nuk ishte
atë metodën që jo qajë në zi flokun, ishte super e shpejt, edhe të kjo pjesa lartë. Edhe për konë mi bëri shumë shpejt. Më garin ishin 4.000 e ca rënjë, që mi qoj për një kohë shumë shkurtë. Edhe u asugjeroje këtë vinit e klinika Laser Way. Për hajt transplant, për mbjellje flokësh. Aurel, me qënëse ne fokusohemi vetëm tek marrëdhënjet tuaja, po s'është diçka e vogël. Ti ke vendosur që të mbjellësh flokët tek klinika Laser Way dhe ke zgjedhur ta bësh në program. Po. Dhe të vish tani, nuk është vendim i lehtë besoj. Po s'ka, s'ka mas dhimbje asnjë lloj gjëje. A vërtet? Po, kisha çik kështu atë 2 orë si mbarova. Madje kam bërë pa hequr flokët këtu nga lart. Po në ansore duhet të isha i detyruar të hiqa që të menin kapilarët. Duket estetike, po mirë, kishe kohë që e kishe menduar këtë për të bërë mbjellën e flokëve, se të dukesh si kaçurrel, sikur ke shumë flokë. Unë isha tani këtë fundjavë isha në Londër. Edhe aty me një shok më erdhi kjo ideja e mbjelljes së flokëve. U interesova, një destinacion ishte vetëm atje Tera në bloka 2 të xhamat e Zinj të Laser Way. Vajta atje ku e mendoja na një dramun. Thash kush e di, pra ndenja atje ca orë, kur dola atje sikur s'më ka ndodhur asgjë jashtë. Po pra, mbjellje patu që të flokët. A ndjeve çik mungesën time Aureli që i ka po? E di ça doja atje. Ha. Mos t'ja çan te kokë njëri. Po se e kisha gjë me ca çara mu. Për sa kohë do të shikoj me flokën e ty tani? Çfarë sot e mërkur? Sa e bëra unë të djetë, dy ditë, unë një flej gjumë, a pi jam, i ki dalë, bëj qa dua unë. Po, flokët që ke mbjellë kur do të dalën? Pasa ko të da që kemë rezultate? Si që me ka qurelat e mija për 6 muaj. 6 muaj? 6 muaj kam sa të tuat. Po, sa të mija të vashtë? Me gjitha të, Albina nuk të erdi në fund të takimit, në fund të operacionet. Jo, nuk erdi. Po, doktor Resha të pyetën, të thanë të vi Albina? Po. Po? Po, të gjitha. Që a i theti, s'kishe gojt i flisja? Jo, unë në fakt, kur mbaruam, i thash doktoreshës, pa, foli pak, i thash se asaj s'ju shkruarës të vitë të shikoj, i thash. T'japin që ci s'u të mitë që shma ke vënë kësho emërn? Se po ka na një gjë që mua më irriton, më acaron, më bë nervoz, është vetëm mungesa e respektit. Edhe mua, vendosja në vendin e dytë në më acaron shumë, me të ndrejtë. Jo, vendosja në vend të dytë, ti në asnjë moment aty si ishe në vend të dytë. Më ka thënë shpreh babi mua Aurelio, ose jem vend parë, ose si askush, edhe ndjek shumë këtë pjesë. Edhe mua më ka thënë një shprehje, më miri pari në fshatë se sa i fundit qytet, më thonë. Po këto janë thjesht, nuk ka lidhje. Ti shumë mirë mund ta pozicionoje vetë vete në vend të parë aty, po të kishe ti në një interes, si s'ta dash në hapësirën, të marrun ti të ftoj. E ditje që ai quhet takim për mua i flokëve, po pra ti, po unë shpreha dëshirën, unë atë konsideroj takim intim, sepse po bëj diçka shumë të rëndësishme për veten time. Ta respektoj edhe unë atë pjesë, po pse do të lodhe mund, ndërkohë që ti ma hodhe direkt mundi këtu. E mendova këtë pjesë, mos kujtoj se se mendova. Respektin e kishe ta mëmë si në ato librat e si Don Quixote i Manchës. Shumë duk ashtu, se ndihme. Dhe i ke në fund. Respekt është edhe kur tregosh i sinqert me tjetrën, si që Aureli e bëri me ty. A ju tregua i sinqert? Jo, e respektoj të pjesë. Nuk të gënje unë asë një moment. Po jam dakord, po më duk vetja më shumë sikur isha si papa aty për të shprehur dhe rrëfimet e çdo lloj situate që ka kaluar Aurelia. Ndërkohë që nga unë s'se bleu në gjë. Çfarë rrëfeva unë Albina? Kemi prapë më fal Aurel. Tu kemi prapë tek ajo që tham në fillim. Që ti je përgjegjëse vetë për zgjedhjet e tua. Pra jam dakord. Ju lajtë hedhin fajin personin tjetër. Unë edhe jam në faza eksperimenti. Edhe dua ta shikoj veten me karaktere të ndryshme se janë totalisht karaktere të ndryshme. Shumë dakord. Po ndonjëherë koha kur ne bëjmë zgjedhjet ndikon shumë në atë që do vim më mbrapa. Ti do të provosh të gjitha djemë që të shohësh karakterin e tyre dhe të kuptosh kush përshtatet më shumë me ty. Po kupto cila është koha e duhur për ta bërë këtë zgjedhje, sepse nuk mund t'i hedhësh fajin Aurelit që nuk të tregoj vëmendje, respekt. Po jam dakord me ty. Kur ti e di shumë mirë se ti e thua gjithkohon je dakord me mua, e di që më përpara që ai nuk ishte në fazën dhe në momentin e duhur për të dhënë të gjithë vëmendjen, sepse ai mund të thotë çfarë të doj, po të gjithë e dim që mendja e Aurelit është tek Gabriela. Që shiko më shumë dhe bë analizat tek
Po mbas Albina, Albina si një vajzë shumë prisja... e bukur, thot unë jam femër fatale dhe ai me një takim të parë do ta heqë gjithë gamën. Mendoj, mendoj që Albina është shumë e zgjuar sesa kaq. Megjithatë, unë e di që shumë herët që t'ju pyes të dyve nëse do të keni një të ardhmë, thënë nëse do t'ju shohim sërish në një takim bash. Edhe mundet, patjetër nuk e. Nëse ka interes akoma, kështu që nuk po e bëj këtë gjë dhe nuk jo, nuk po... e përjashtoj, se ai ndoshta nuk është akoma gati të më japë atë lloj vëmendje që unë po kërkoj edhe mund t'i doj një fat kohor okay. Për me ma dhënë edhe pse jo. Aureli? Nuk kam asë gjë personale me Aureli, mua më përqen si djarë. Asë kam gjë me atë, dalë prapu me atë, okay. Po të ma kërkoj. Atëherë, me që se ju të dujeni në regull, ja Gabriela të dajë mundësim për të folur, me që se ju të dujeni në regull, edhe s'pas keni më diçka për të sqaruar, ta kimi me diskutime, por përfundoj, le të themi, faqësisht, me një shtrëngim dore imaginar. Por personi që është diskutuar dhe është komentuar shumë dhe prej të cilës ndodhen dhe gjithë diskutimet që pasuan në studio është Gabriela. Gabriela dhe Aureli kanë patur një marrëdhënie problematike që tashmë mund ta numërojmë prej disa puntatave. Është pak e vështirë që të futesh mes të dyve, mes këtij çifti të pasbërthyeshëm, prandaj do ta tentojmë edhe një herë në program me një përballje. Gabriela do të kërkoja që të vendosesh e përballë Aurelit, të dy në mes të studios dhe të flisni me kartat e hapura përpara nesh. Që jemi sy e vesh. Xhulio, të lutem, mund sillesh karrikat. Po çpato megji, isha mirë deri tani. Çpata e dihun. Miro, mirë, ti e shefja, se ne na i copë drejtori e më po. Falem derit, këtë duat të gjoj, ullunim. Do vish, zotin në rikull. Jo, tani vi kur dua unë, e bëj qa dua unë. Shri, zotin, se rritët presë më tani. Ka bol kam pritu. Ushtë shefja? Falem derit, ullu. Aja. Si e ma, Aurel? Apo ke dhimbje koke nga ndërhyrja ta she? Kush sa të kam dhimbje koke? Asë një dhimbje koke nuk. Po ka në një gjithë që më ka bërtu ma me dhimbje koke, këshin vetëm ti. Po vetëm ti. Se. As doktori, as ilaqet, as Albina, as Sajdia, as drektori, pa ashtu të kam suar unë të rrisë, dhe ditë programe këshu si muari, se vdes të rrisë si muari, e dhe. Jo, s'ka lidhje fare. Ka shumë lidhje, ha. Nuk ka lidhje fare. Këshu dhe rrisë. Që është buza, ma, Orel? Mua? A. Ku po më që është buza, mua? Mirë, mirë. Tem vetëm një gjë e para. Tjetë hera parë dhe fundit, që më drejtohesh në atë mënyrë si herën e kaluar, me ato tone, me ato lloj agresiviteti, me ato kërcënime, kapje, prekje. Po. S'ka shanse. E mos ma bëj më po, mos ma lëmë kokën. Sa të shikoj të bësh në ato gjëra një reagim do kesh. Si? Kush je ti, ma? Kush je ti? Një djalë që të pëlqej. Mos jam gjë gruaja jote. Po edhe sikur ti isha gruaja jote, njerëz ke fare të drejtë një herë. Me ato tone. Qas po? E, ma shumë. Po mendoja se do t'i merja për gjestet e një djali që të pëlqen dhe vërtetë. Për gjestet, ma gjesti, qa gjestet të duke të aja, ma qa gjestet të duke të maja. Tani mund t'a kem të pruar që i kumë, po që ti e të prove shumë shumë se mua, ton, se nuk duat të acaroj më, se 600 i humba këtu, s'duat humë më shumë. Pse, do përtasë është herën e kaluar. Ty... Ato gishta. Jo, jo. Ato gishta. Jo, jo, se sot e vesh me rrobat e zezë, sikur. Po, po mbaj zi për ty. Je vetëm një njerëz që ke bërë kështu me mua. Më çon deri këtu? Pam, e lëshon. Një herë, dy herë, tre herë. Se më të qabë bërë edhe unë, si? Të tregojmë shumë e qarë, gruja jote s'jam, e dashura jote s'jam, a jemi në përputhje këtu dhe të dalim takime atere, me ke... djem dhe vajzat të. Unë më... thjesht kam shpreur pëlqim për ty. Ti ke shpreur pëlqim dhe ke bënë një 7 kurban për mua. Nuk jam deklaruar për ty. Thjesht kam shpreur pëlqim, kaq. Atere, unë kam qenë i veshur nga sytë. Ti më ke përdorur. Ka verbuar dash. Unë të kam përdorur. Jo, ja ta mbaroj deri në fund. Aman, mos u bëj tani manipulator. Se mua sa vdes sinqerisht, ashtu si mua këtu të pozicion. Për çfarë të përdora unë ty? Se kështu do ta marr unë tani. Tani kështu do ta marr, që më thua mua si jam asë dashur asnjëra as tjetra. Ti ke thënë tyra kam një pëlqim më shumë për atë se sa kam. Dashura jote, thjesht kam pëlqim. Dhe s'ke për çën anjëra dashura ime. Në takim. Ah, dhe s'ke për çën anjëra dashura ime. Çfarë do deklarata kështu? Sa unë s'kam marr të zë dashnor aty, po. Po që alin e kam dashnore me dashura. As të zëtë dashur. Kam qënë se ti ke thënë ke ardhë, kam marrë për të martuar, ke thënë aty, apo jo. Dhe unë ai shumë seriozisht të kam marrë seriozisht unë. Të kam trajtuar në njerë jo serioz. Një, po unë kur të kam trajtuar jo serioz, në takime që kemi bërë kam qënë shumë korrekt, as kam ofenduar, as të kam talur, si që kam bërë me djemë të tjerë, apo jo, apo jo, jo të hëngër ty. E morët vesh, u ka talur gjithë tjerëve, morët vesh. Po flas me ty, ose po flas me ata. Ja.
Jo, jo, ju ktheva një përqit, ju e iqa dhe që ka të pjesën që pse s'do dalin ata më me ty. Ne, s'po flasë ma ata. Ti... Asë të kam provokuar në takime që kam bërë si, me ty. Si, s'më ke provokuar ti mua, talësht ti më, je normal e ti më. Pa ta qkretë ti kam bërë. Që? Talësht ti më, që do shikoju në ato... Lëgjë, po ti më ke i bje, më ke quar... Po flasë në takimet me ty. Ja të ta shpjegoj me shkurt qartë pas të. Veç më sfillom ato libre dhe filmat e tua, jo. Më ke marë mua ti, më ke quar burim, më ke dhe në ujna, më ke dhe në uj me bisht të lugës. Më ke dhe në uj me bisht të lugës, o Gabriela, por rritë anë. Dhe vi në fund ti provokon atë që unë kam gjën më... që më nxjerr mua në kontroli, sedrën time, ti vinë më kap mua mute sedra. Ti më bëre mua duke bërë kurban ata të fantazoj unë, ok, kjo e ka me mua. Dhe unë u përpoqja gjithë fokusit tim dhe unë ta kaloj atë ty. Ti mendoja se ajo që mënyra atë, i bje ti më ke nubluar, mua si thonë nubluar. Pa dhe ti në si fakt jenë nga ato tipa që verbosh, nga ato lule e te, verbuar, ama në këto filmat e tua se... I bje që unë nuk jam serios, i bje që unë po los lojra me ty. U shë tha mërë. Po ti po më thua, nuk po të besoj. U shë tha. Po je vajzëri tu më. E di që ashtë të përqesh njeri? Mos e rrotullo situatën si çdo vet. Po kur të erdhën fjalët kaj shumë ti më. I kam pas fjalët. Po pse stua ti më të takten të provoj një tjetër njeriu me aty më. Pse stua ti më? Po vazhdo, je i lirë, kë do provosh? E parë se sa që provove dhe me Albinën. Ha. Çfarë ke? E ta dhjeu në fund të erdhi. Ma dhjeu? Po. Po pse ma dhjeu, Gabriela? Pse ma dhjeu? Por s'te erdi, a ishte për operacion, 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 Gabriela, ha. A ishte për operacion dhe s'te erdi. U për operacion, shko sa të bure kam për operacion. Jo, jam kurioze si unë djeve. Me që ma dhjeu, pse ma dhjeu? Pse, jepi një pse, jo, ta jam e ty unë atë lere. Jam Albina, unë jam Albina. Sta në zëgoj, ha? E, po i bje që... Për qas më ndëgoj, Për qas më ndëgoj, ha, ma i bje që unë në këtë mardhëni, i bje që unë jam më i sinqerti dhe në basë njëmi gabimeve, prap nuk të e thoshtë. Unë të thash dhe njërë do të them prap. Pse unë për qatë kam gënjërën të... Nuk po të them që më ke gënjërën. Ti, pas ke qënë më i sinqerti, pse unë qa kam qënë? Unë qa kam qënë, pra. Ku e ke pas të nd Aurel tash më sa bëj. Atëre pse e bëre atë veprim atje me djalin? Pse më duat ta di një jam mbaz kanë kaluar. Kanë kaluar 10 ditë. Doja ta bëja dhe e bëra. Ti kush je? I bie se të pëlqen. Po, deklaro pra me mua me që s'të pëlqen këto gjëra. Mi jo, tani s'deklarojm dot, mund t'isha deklaruar. Jo, po ti mund t'ishe deklaruar edhe nuk u deklarove. Ti na përmendje çështje besimi, jo po kam besim apo s'kam besim. Ha. Atë të nxere nuk e kthejmë më mbas unë, si kur qëlli me tokën të bashkohet. Por ti bje në kontradit me fjallë dhe tua. Nuk bje në kontradit me vetën time. Njerë thu, oda të nxere, njerë thu, ti do da, ti zdo dalësh me djemë të tjerë, deri sa të dua unë për qa. Ku tjerë dhe në lafet ka shumë, të jo ndri kullë, pas ka na shumë lafet me. Pritë të flasë njerë, të flasë njerë dhe në fond. Po bolë folit ti edhe në drejtove gishtë atë shu. Ato ti drejtove janë me parun. Pa, jo, se nuk është se i ke drejtuar vetëm një herë. E ke bërë kështu si rrugë. Apo kur s'pëlqen diçka aty? Po s'është me të pëlqyer diçka më. Nuk ka lidhje me ato, o Gabriela. Po Gabriela, thirri mendjes më. Jo, mendjet vonë kam. Te di kush është ja të tregoj diçka. Nuk është e rëndësishme ku një njeri që mendoj unë ky është mendimi im që ta duash. Një gjë që ka më shumë vlera dhe që unë do kënaqesha dhe nuk do isha don ai njeri është ta dija që ai më donte mua. Automatikisht fokusin, ndjenjat, organet, çdo lloj gjëje, siguria, mendja, paqja të çojnë te njëri. Nuk të çojnë te njëri që të shkatron nervat, që është provokativ, që është i pist, mos fillojnë më në ato muhabetet e tragedit siç i bën ti. Ti nuk e ke kuptuar të pjesën këtej nga ana ime. Qa doja ti më të tregoja, më trego mua dhe gishtin ti tani, po këto gjërat e gishtin një i til i bën, që i ka kaq të sinqerta që ti trego në çdo lloj forme, nuk i bën një i til, një jave e iku, zëmra, më ota. Qa lidhje ka, më, si, që mund të tregosh gishtin që i ka ndjenja të sinqerta, nuk janë ndjenja, janë emocione, të gjoqi. Apo ti e që me shpreje kusht të rretë të do. Jo me shpreje, nuk e që me kusht të rretë të do. Po me qa e që, me këto...
Dëgjoj mua, njeriu, njeriu me legjenda urbane. Nuk e di ç'a ndjenja shket, emocione shket ti, po të flas pak për veten time, kam 2 muaj të flas për veten, po ta përsëris edhe një herë. Njeriu ndikohet nga emocionet. Më kupton? Jam shumë i lumtur që erdha në këtë program. Më lumtur që njoha mua, apo shumë i lumtur që të njoha aty deri në këtë far pikë se më bëre të më ngjallen edhe njëra ato emocionet që kisha shumë vite i kisha humbur, më kupton? Dhe pse nuk të kam treguar nga vetja ime? Se po të filloja të tregoja nga vetja ime, duhet të kisha, kjo është pjesë e besimit që të kam folur ty, Gabriela. Se s'mund të hap unë barkun ty me 1 muaj e 2 muaj, unë thjesht të kam treguar se ç'a kam pasur për ty. Okej, okay, e vlerësova atë pjesë që ti zgjodha mos të dalësh me njëri, po e kupton se sa shumë vrave mua. Jo, kot, pa ishin ishë gjdo logjëje, i ktheu kot në një realitet. Merë ato 5 zira që kam bërë unë për ty, e kuptove na njerë kot. Unë djeve na njerë... Për dirë sa për ato zgjedhje, e kuptova. Po të ti ta bësh ka ishë dramatike... Do me thënë ishte e qëllimshme, a? Qa ishte e qëllimshme? Ajo që po thua zgjedhja për të bërë ato gjeste. Ato zgjedhje që nuk dola në takim me djalë të javë, e kuptova që të kisha mërzitur. E mos i merr fjalë si çdo vete. Aha, e se po. Ke bërë kështu si rrugë, merr situata, ti rrotullon si çdo vete. Kemi 2 muaj e ca këtu. Nëse ti mendon jo, s'kemi qenë të lidhur, jo deklarata, jo gjëra, jo, unë ta dash. Jo, s'kemi qenë të lidhur. Ku kemi qenë të lidhur? Dëgjoj një sekondë. Asnjë s'kemi qenë të lidhur, s'kemi për qenë anë të lidhur, po. Ta bëra shumë qartë që shikoj se unë prona jote apo e dashura jote. Nuk po të konsideroj pronë. Jo, mos e di shumë, po më konsidero më që. Jo pronë. Ti s'do dalësh, s'do bësh, për çfarë jemi këtu ne? Po më do të bëj një pyetje, të pëlqej unë? Patjetër, dy pyetje. Kenai far pëlqim, çka ke ndaj meje se dua të ta bëj një herë drejt për drejtë. Vetëm aty të pëlqimi. Deri tani pëlqim. Kaq, kot më pëlqen si djalë, çat pëlqen te mua. Pëlqim. Hë. Çat të pëlqen te mua. Pëlqen ti. Po ça se ti ke ndjenja për mua? Kush un? Ama. Ha, çat do thua tani, se mos na thosh të dua. Jo, të dua nuk të them. E di kur ka qenë era e fundit që kam thënë të dua. Apo e ke për turp thua ti të dua? Jo, për turp se kam un. Nuk kupton. Ta kisha për turp un rria talli alesh me ty aty në mënyrë më barbare që ty s'të vete mendja. Më po e ti kush ta lejon të ty? Po të doja unë e bëja. Kush ta lejon? Ma lejoje ti e bëja unë. Po ta bën tani për budallaçka. Po, problemi mirë se nuk më thënë një çatë pëlqen te mua. Ta di dhe një runë edhe dalë ti. Po të tallon me ty për shembull. Ti e tallti me mua. Po bravo çop ku e ke bën. Mi bëj që kam qenë un budalla dhe nuk kam kuptuar. Po ishe i verbuar nga dashuria. Po jo, këtë më syt me ke hap kote fundit moti. Ndaj e kam humbur edhe që ka të interesin unë ndaj teja. Po nuk më the njerë se qa më ta di dhe unë qa të pëlqen të mua. Kotë jam kurios. Do të ta them kur të bëjmë takimin tjetër. Më doli, po prit, kemi ko. Këtu e dera atere. Jemi në televizion, dhe fatë kësish nuk jullim do gjithë ditën. Se do doja të shikoja se ku do shkon të kjo përbalje. Dua të besoj me optimizëm që jemi drejt një pajtimi, por nuk e dija mund ta kem konfirmim nga të dy ju. Jo? Gabriela? Ta maurit. O shumë e vështirë me mua, Gabriela. Pse e maurit? O shumë e vështirë me mua. Dhe të shumë e vështirë nga të dy. Ajo që a bërë e ti mund të kesh bërë publikisht edhe pam, shumë vetë aja shte bëjnë dhe fshe urazi dhe sku, tha karna gjitha lojet e formave. Ca gjera falen, ca gjera nuk falen, po, dikush e bëm fshe urazi një vajzë jashtë, a i dashurja saj komento mua u që a të bërë i ty ajo, po ndërkohet goce ti i kën... Unë e bërëm... Oke, okay, prit. Në sëtë gjithë publikot. Mua më vrau fakti që ma bërë e ti, se të ma kish bërë për shumë falë Albina, të ma kish bërë Albina, do mere shakot atje me ato, të ma kish bërë Alba, ishte fakti se ma bëre ti, jo Gabriela. Kjo është ajo që nuk pranoj do të unë edhe më dhëmë shumë mua. Shqyqysh zotit... Vim pas një jave, flasë për javën e kaluar, shumë të tensionuar me të dy ju. Ju shikojmë tani në përbalje, Gabriela vjen më e tërhequr, vjen si pas regullave të Aurelit, dhe kemi një Aurel sërisht pak më të qetë. Qëfar mund të presim nga këtë përbalje në da? Në rast parë dua vetëm t'i bëj një pyetje Aurelit. Aurel, ti je çuni lexuar thua dhe mund të ta bëj normalisht këtë pyetje. Mendon ti vërtet se kjo marrëdhënia juaj do përfundojë si marrëdhënia e Otellos edhe e Desdemonës? S'ka shanse.
Se sa më bën vetja ime mua, nuk më bën as Gabriela dhe as një lloj njeriu në këtë botë. Parën kam vetëm. Më bëhet qefi për këtë, sepse Gabriela, unë mendoj që Said e dha një përgjigje që parë në kur e pyeta në Gjak Nxehtë, po Otello, që nuk është film, po është roman i Shakespeare-it, në fund e vret Desdemonën sepse është aq xheloz dhe për gjëra të imagjinare. Dhe unë mendoj që fakti që ai po shkëputet në këtë moment me ty, të bëm derë, sepse mendoj që ti duhet shkëputesh nga kjo marrëdhënie. Unë në këtë moment nuk më intereson më fare realisht dashuria. Unë them që ti duhet ta mbyllësh të marrëdhënien, duhet shkëputesh nga kjo marrëdhënie mbas gjithë gjërave që unë kam parë. Ti e nisë ta thuash dhe vetë, e nisë ta thuash dhe vetë çfarë, që kushdo të ishe ti, këto reagime nuk i meriton, pavarësisht gjithë respektit të ndjenjave, zhgënjimit edhe zemrës që i shtyrë Aurelit. Unë vetëm këtë ndjej të them. Nuk e di unë da çka krahasimi bëre Otello, okay, krahasove Otellon, Otello është një roman, unë nuk jam djalë me fantazi aq të shfrenuara. Është dram, po çse. Se nëse do kisha fantazi aq të shfrenuara, do kapja këtë, do ta nxirja ja. Nëse e bëra atë lloj veprimi, nuk ishte tendencioz, agresiv. Po ti ashtu i ke Aurel. Apo dëgjoj një sekond. Ashtu i ke një çiko Aurel dhe nuk është hera e parë. Edhe unë ndruhem që mos i ke ashtu, se nuk është vërtet hera e parë. Atëherë ju i bie që unë jam agresiv, jam i dhunshëm, se ashtu po më nxjini mua. Aurel, unë nuk me logjikën tënde unë do. Unë nuk po të nxjerr asgjë. Nuk e kupton. Ne po flasim mbi një veprim tënd, mbi një moment tënd që sepse ti ja the veç parë asaj. Unë e di çfarë është edhe benzinë. Unë vetja dhe bëj gjëra që s'jam krenare, the ti çfarë. E kisha në sensin e nuk e di o ne da qa realiteti jeton ti, unë jetoj një lloj tjetër realiteti, më kupton, në jetën time nuk bëj të tilla gjëra, reagimi im ishte i tillë, për po reagova, i kërkoj falje publikut, femrave. Mirë, që më shikoj, tuaja. Po që benzin zjarri ti ne da nuk ka nevoj t'jedhësh, më kupton, se e ke qik në tipin tënd të t'jedhësh benzin zjarri, se të pëlqen show televiziv agresiv, unë agresiv nuk jam, që ta dish ti. Nuk e di se në qa loj forme ke dashuruar ti, qdo loj njeri unë ndje në formën e ti. Mendoj ka momente... Mendoj që është e mirët, mëse kalosh në personalis. Që ti vjen nga një... Ti vjen nga një top romanca aty në çdo gjë dhe ti shpresat e tua janë shumë të mëdha, ti je i varur aty dhe pret, ky ishte një gabim që bëra unë te vetja ime. Edhe të bëm deri që nuk kam ndjes, nuk e pse ka ndonjë personale ndjes, si dashuroj. Unë ndjes kërkoj për gjestin, po dhe të dish një gjë, ne da se ti merresh dhe me këto të që të kam thënë aktiviste, ke pa fund në Shqipëri të këti kalibri që ndodhi, më kupton? Ke në ditë për ditë të tila skena, ditë nuk ka ditë, nuk ka ditë dhe në fund, kur do, ka dhe nga femrat dhe nga meshku, kam parë të dyja raste unë, dhe femra në makinë që a fut me çanta ati. Gabim, se do mos njerë ku shovim raste dhe me fëmijët, është të mërshme. Por, ja të ta tregoj, por, e para njerë unë kam 2 muaj që jam në ekran, Aurel, e para. Lutem, e kuptova këtë faljen të ëndë me të drejtë, me gjithë ato nuk mund të ndalëm me për shumë gjatë e kjo diskutim. Nejse, e lëmë pasë. Kështu që të gjëmë pak Aulonën se qërë ka për të thënë. Unë mendoj që kjo marrëdhënie ka nisur gabim që në fillim. Aureli është dashuruar me një imazh të Gabriele se e ka krijuar në kokën e ti dhe nuk e ka parë që Gabriela është kjo nga fillimi deri në fund. Që ditën e parë që është futur në këtë emision, Gabriela ka dhënë imazhin e vajzës pa komplekse, lozonjare, që flirton, me gjëra që ka thënë, me gjëra që ka bërë, dhe ti ke dashur gjatë gjithë kohës si amohosh vetes tënde këtë gjë, dhe arrite këtu ku je sot, sepse nuk e dashur ta planosh. Gabriela është kjo, ti duhet ta planosh, dhe të planosh që është kjo dhe unë nuk mund të vazhdoj dhe të më me advice, ose të planosh që Gabriela është kështu dhe unë do vazhdoj dhe do ta planoj në këtë formë. Dhe Gabriela mund tjetë më e keqja e botës, më imoralja e botës, po përdor e ke ti përgjegjësin për veprimet që do marrësh. Nuk e ka Gabriela sepse ajo është treguar e sinqert, më thënë më e sinqert se kaq, që vajti në takim me atë djalin dhe tha ashtu unë ndjeva eksitim, ndjeva tërheqje seksuale, nuk ka më shumë se sa kaq. Nuk ka asnjë faj. Realisht, nuk i vë faj asaj vajzës që është e pa impenjuar me ty, të tha nuk është as gruaja as e dashura, nuk ka asnjë përgjegjësi ndaj teje.
ke ti përgjegjësi mbi veprimet e tua dhe mbi zgjedhjet që do bësh. Ke gjithë të drejtën e botës si je lënduar dhe nëse je i lënduar vendos se çfarë do bësh. Kemi kaluar pa inatë dhe pa me ashtu unë sa pranojnë qelli toka atë dikon zot. Okej, atëherë Aurel, vetë ajo që na ngelet në këtë program është të shikojmë në vazhdimsi dhe të lini veprimet tuaja të flasin më shumë se sa fjalët tuaja, okej? Ne e pam këtë përballje se si do shkojë, nuk e dim, Aurel të shkuara. Ne da Ulona, faleminderit si gjithmonë që jeni me ne. Vajza, Çuna, faleminderit për këtë maraton. Bashk dhe ju që na ndiqni, do të shihemi nesër. Kemi shumë për diskutuar akoma. Faleminderit që na ndiqni. Ju dërgojmë një puthje shumë të madhe. Tregoni të duruar me ne, okay? Ci vediamo domani al pomeriggio.